Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Së pari, më vjen keq që nuk kam postuar shumë shpesh në këtë kanal, por premtoj që do përpiqem që të postoj. Doja ta bëja këtë video dhe të ndaja me ju një histori që ndodhi së fundmi në Instagramin tim për të kuptuar se çfarë po ndodh dhe në fund të fundit edhe për të nxjerrë një mësim. Atëherë, shpeshherë shumë nga ne do të thonë që kemi një sasi të caktuar followersash, kontaktohemi nga kompani të ndryshme si në Shqipëri ashtu edhe jashtë Shqipërisë që duan të bashkëpunojnë me ne për të reklamuar produktet e tyre. Dhe shpeshherë ndodh me kompanitë e jashtme që të kontaktojnë në inbox dhe të bëjnë një deal të tillë. Ato thonë për shembull që do të çojmë produktet tona, falas, do të japim një kod të caktuar që unë pastaj këtë kodin do ta ndaj me ndjekësit e mi, dhe në momentin që ndjekësit e mi bëjnë blerje pra te ky dyqan, duke përdorur atë kodin tim dhe duke përfituar një ulje, atë ulje në thonjza e përfitoj unë, e marr unë, domethënë më transferohet mua në llogarinë time bankare. Është një gjë që ndodh shpesh, nuk është e dëgjuar domethënë. Por që TikTok ka edhe persona që le të themi duan të mashtrojnë. Atëherë, siç e dini juve të gjithë, un kam dy akaunte në Instagram. Është akaunti im që quhet Alex Seitaj, që duhet i bëni follow. Është edhe akaunti i Vezirës, që quhet thjesht Veziria, dhe kam vendosur që t'i ndaj si profile për arsye se profilin e Vezirës e kam bërë në anglisht. Do të them, të gjitha gjërat që po postoj tani janë në anglisht për të mbajtur, le të themi, gjallë audiencën që un kam jashtë Shqipërisë. Dhe tek profili Vezires më vjen një mesazh në inbox. Mesazhi ishte nga Patricia, kështu ishte emri, Patricia. Emri i saj në Instagram, domethënë, emri që shkruhet sipër aty lart ishte Sara Chamble 951381. Okay. Kush e zgjedh një emër kaq gjatë, gjithsesi, kishte 10 followers, 0 poste dhe ndiqte 924 njerëz. Dakord, thash dalë të shohim një herë çfarë ka për të thënë kjo Patricia, Sara, më the të thash, nuk e di a e ka Patricia apo Sara. Hap mesazhin dhe Patricia më shkruan. Përshëndetje, emri im është Kristen. Tash është Patricia, Sara apo Kristen? Mbi dhe mendjen. Nuk e di domethënë, por kjo prindrit e vet i ka pasur kështu pak të dyshuar domethënë, si t'ia vënë emrin. Ka vënë 10 emra. Dhe Kristen i Patricia Sara na thotë që punon për një firmë që bëjnë aksesor, pra unaza, varse apo bluzyqe. Dhe janë në kërkimin e ambasadorëve për të, le të themi, për të bërë publicitet këtyre aksesorëve të ndryshme. Dhe më këshilloi tek mesazhi që unë do ta vë diku këtu ose këtej mesazhin, që ti shkruaj faqes së tyre kryesore, që është Juadi, JWADI, dhe do të përfitoja 3 aksesor falas nga kjo faqe. Thash, okay, ta shofim një herë, do të thonë qa ka, do me thënë kjo, Patricia, Sara, Sasha, Kristen, Kristela, Kristula. Dhe shkoj të këfaqja, shikoj paka shumë faqen. Jo, do me thënë nuk është e pash me sy të dyshim, të thjesht i hodha një sy dhe i shkruajta direkt faqes dhe i thash që shtu, Kristela, Sara, filan, fistekja më ka shkruajtur që ti jem ambasador dhe okej, okay, jam i interesuar, më thoni do me thënë si funksionon. Atëherë ata më dërguan një mesaj dhe të mesaj i shkruaj paka shumë kjo që unë do të merja 3 aksesor falas nga dyqani tyre online. Por, nga këto 3 aksesor më duhet të paguaja vetëm çmimin e dërgimit. Çmimin do me thënë që ata të ma dërgonin këtu në Shqipëri. Okej, okay. Dhe më pas i pyeta sigurisht i vedoni që këto aksesor pastaj unë t'i bëjnë fotografi dhe t'i shpërndajnë në rjetet e mija sociale, më the të thashe, bla bla bla. Dhe përgjigja ishte, në përmjet kodit që ne do t'ju japim, ti nga blerjet, do me thënë që do bëjmë followers atë tu, do përfitosh 50%. Që këtu ishte pak e dyshim, sepse kjo nuk ishte pyetja që unë bëra. Unë pyeta thjesht si funksionon pjesa e publicitetit. Duhet i postoj në story, duhet i postoj në feed, duhet... Nejse. Gjithashtu, këto mesazhet më erdhën kaq shpejt sa që dukeshin totalisht copy-paste. Atëherë vendosa që t'i bëja një pyetje për të parë nëse po flisja me një person real, fizik apo me një kompjuter. Dhe pyetja që i bëra unë është, më falni, sa kushton ndërgesa e produktit në Shqipëri? Dhe mesazhi që më vjen është, perfekte, le të procedojmë me aplikimin. Do të thënë, nuk ishte totalisht
përgjigja e pyetjes që unë bëra. Edhe kjo ishte një mesaj I gjatë me 100% copy-paste që mund të kishtë të dërguar kompjuteri ose thjesht një njeri shkret aty që punon edhe thjesht I qonë copy-paste. Edhe unë përsëri për ta provuar, I shkruajta edhe një herë, më falë, sa kushton dërgimi? Edhe mbas një pauze relativisht gjatë, që me shumë mundësi ati personit që ishte nga ana tjetër e kompjuterit, I është dashur që ta marë pyetjen time, ta fut në Google Translate, pastaj të bëj përgjigjen e vetë, ta fut në Google Translate, ta bëj në anglisht dhe të maqoj prap mua, dhe mu përgjigj që të lutem, futu në website edhe shift linkun. Aty tek linku do të gjesh edhe çmimin e dërgimit. Por si një shqiptar I vërtet edhe dyshues, përpara se të futesh atë linku, se thash prit një sekond, dhe ndosa që të shifja pak profilin që kishin. Dhe profili I tyre, do me thëmë faqja e tyre në Instagram, ka 54.8k followers. Po që kjo nuk është në një gjithë shumë e madhe, sepse followersat shumë thjesht mund të blien. Por, më kapi vëmëndje një grup stories aty të qoshja e faqes, tek e cila kishin postuar ambasadorët e tjerë, dhe thash, okej, një sekund, pas ka ambasadorët e tjerë, pas kanë persona që e kanë bërë këtë pakt, le të shohim pak fotot e tyre. I hap fotot, dhe, okej, ku janë produktet? Këtu janë thjesht foto njerëzish, ishtë thjesht një piktur, dhe asnjë foto, për shembull është një unaz që nuk është fare në website, nuk është fare unaza e website-it. Atëherë si janë këta ambasadorë që me sa duket nuk kanë postuar asnjë foto me produktin që kjo faqe ofron, apo thjesht nuk e di, kanë nxjerr fotot e tyre kështu, hey, jemi ne që me shumë mundësi nuk janë edhe ata. Dhe hapi tjetër që vendosa është që, okay, në momentin që ti bashkëpunon me një faqe, gjëja që bën është sa herë që poston diçka, e bën tag. Dhe hapa atë ikonën do me thënë atje të qoshje që tregon fotot të ke cila kjo faqe është bërë tag. Dhe kjo faqe ishte e bërë tag vetëm tek një foto. Edhe kjo një foto ishte thjesht një djali që ditë që më aty dhe nuk ishte asnjë aksesor. Vendosa të kërkoja njërë në Google, shkruajta në Google emrin e kompanisë dhe përveç linku të kompanisë nuk dilte absolutisht asgjë. Por unë doja që të shifja se sa thellë shtrije intriga. Kështu që, vendosa që të hapja faqen kryesore të tyre, ne hapa faqen kryesore në pamje të parë duke I gjithçka serioze, një faqe serioze ku mund të blija aksesor të bukur, hem dhe të thash, dhe klikova tek një link tek I cili, le të themi, shkruaj historiku I faqes, ajo që shkruan rreth nesh, do me thënë. Dhe me sa duket, kjo ishte një faqe e bazuar, do me thënë, kompania është një kompania bazuar në Angli, edhe pse ishte një çike dyshim, sepse tek teksti kishte gabime gramatikore, kështu që kjo është e dyshimt. Gjithashtu thoshin që biznesi ishte hapur në vitin 2019. Tani është hapur në 2019, nuk ka absolutisht asnjë artikull online, dhe mbas 2019-s tani u kujtuan këta të fillojnë të kërkojnë për ambasador. Në ishte, vazhdova duke parë pak produktet, dhe një nga produktet që më bëri përshtypje ishte kjo unaz me gjarpër, e cila kushton $75. Duke pak e çuditshme sepse nga Unaza kishte vetëm një foto, do të thonë unë nuk e shoh dot mirë produktin. Zakonisht website-et serioze vën disa foto të produktit që ti ta shohësh nga të gjitha këndet, do të thonë gjën që ti po ble, absolutisht. Dhe thash, okay, si fillim do ta provoj vetëm me këtë Unaz. E bëra atje buy this item dhe më pas faqja më çoi tek një faqe tjetër ku duhet të vija të dhënat e mia personale. Tek të dhënat e mia personale absolutisht ju vura të gjitha falco, numrin tim telefonit e vura falco, so adresën e vura rruga vari lesht diçka e till. Kjo faqe pastaj të çonte tek një tjetër faqe, tek e cila ishte le të themi kjo çmimi I dërgimit dhe çmimi përfundimtar. Vura ato kodin goth që më dhan ata, që do të thotë që çmimi domethënë i unazës automatikisht $75 automatikisht u bë zero dhe e vetmja gjë që ngeli ishte çmimi I dërgimit që ishte diku tip $30 domethënë dhe unë duhet të paguaj vetëm çmimin e dërgimit $30. Tani përpara se të ecim Monday. Seriozisht $30 të dërgosh një unaz të qelbur? Like, më duket, ndoshta jam unë, po mua më duket too much. Më duket shumë që për dërgimin e një unaze duhet $30, një gjë kaq e vogël, domethënë. Dhe sigurisht hapi fundit ishte hapi I pagesës. Zakonisht kur bëhet fjalë për këto faqe, unë gjithmonë paguaj nëpërmjet PayPal-it, sepse të paktën PayPal-i është ai ndërmjetësi që le të themi ju çon atyre aq lek sa sa duan, domethënë, edhe jo më shumë, dhe
PayPal i ka të dhënat e tua bankare, nuk ja jep domethënë kompanisë së tretë nga e cila ti po ble, por me sa duket kjo faqe nuk kishte fare opsionin e PayPalit. Mund të vije direkt të dhënat e kartës së kreditit. Dhe unë sigurisht që nuk do vija të dhënat e kartës time të kreditit. Ishte totalisht absurde. Domethënë është kaq e thjeshtë që një person, një mashtrues që Zoti e di domethënë se në çfarë vendi të botës të jetë, me këtë lloj mënyre merr në sekond të dhënat e kartës tënde të kreditit dhe praktikisht mund ta përdorë si ti do qefi, mund ta bëj zero, mund të marr domethënë edhe 100 darkën e fundit që ti ke në kartë. Absolutisht unë mbylla fare faqen, nuk e vazhdova fare këtë loj, do me thënë, edhe më tepër, po duke qenë se jam një briciap edhe nuk me lejë ndërqik gja ime, thash me vete, ore, mos po i bjem qaf kot, mos po i para gjukoj, mbase janë njërës të ndershëm, mbase thjesht unë mund të bëj blerje, nuk më vjedhin fare të dhënat, as emailin, në qëfë se të vjedhin emailin dhe numërin e telefonin, shumë letë mund të vjedhin Instagramin. Edhe thash, mos janë njërës të ndershëm, edhe unë po i para gjukoj kot këta. Mos ndoshta ti thjesht e ble atë, e ble, domethënë nuk e ble sepse presupozohet që ishte falas dhe për 30 dollarë që ata ti paguan domethënë për dërgimin, ata ta dërgojnë vërtet këtu në Nazën. U futa në mendime. Pastaj më lindi një ide gjeniale. Shkova tek shoku im i ngushtë AliExpress dhe bëra një kërkim të thjesht, duke shkruar atje te kërkimet dy fjalë. Unaz me gjarpër. Ring with a snake. Dhe për mahnitjen e syve të mi, çfarë më doli pikërisht e njëjta unaz, e njëjta foto që kishte websajti, dhe kjo unaz e njëjtë kushtonte 0.88 dollar. Ekzistonte edhe opsioni free shipping që mund të ta dërgonin totalisht falas. E njëjta foto, i njëjti produkt, madje te AliExpress kishte edhe mundësinë që të shikojë njerëzit që e kishin bler këtë dhe fotot që e kishin domethënë unazën në përduar. Ishte totalisht e njëjta unazë. Që do të thotë, edhe sikur ky website ti ishte e vërtet, edhe sikur ti ti bëje këto pagesa, prapë së prapi ata dilnin me 34 dollar plus. Domethënë më pëlqen që ti futem kaq thellë këtyre gjërave, sepse sinqerisht markton se si disa njerëz organizojnë një mashtrim kaq perfekt, duke krijuar website, duke bërë mesazhe, jashtëzakonisht me shumë kulturë, me shumë edukatë, ne do donim të bashkëpunoni me më thet thash. Dhe çfarë bëra? I bëra screenshot të njëjtës unazë të AliExpressit dhe ja çova tek adresa e tyre e Instagramit dhe i thash, "Më sa duket AliExpressi i paska më lirë." Dhe çfarë bën ata? Thjesht malan sin. Më shumë mundësia i personi do me thënë që ishte mbraba kompjuterit nuk dinte çfarë të shkruante, nuk dinte si ta shkruante, sepse shumë thjesht mund të më kishin shkruar një tjetër mashtrim të tipit të shiko se AliExpressi e ka vjedhur dizajnin ton dhe ato janë unazat falso, kurse ne kemi originalen. Por, ata vendosin që të mos shkruanin fare, dhe unë atëre vendosa të qoja një mesaj të fundit, i cili ishte, "Don't fuck with Albanians." Që me gjuhë më të edukuar në Shqip përkthehet, mos e kruani me shqiptarët. Dhe në atë moment, kisha nderin e madh që kompania të më fuste blok. Aty thash, okej, misioni im këtu ka mbaruar. Çfarë dua të them me këtë? Për të gjithë juve që jeni krijues kontenti, që jeni artist, dhe ju vinë mesazhe të tilla, sigurisht që në fillim është diçka shumë e lezetshme dhe diçka shumë e bukur që një tjetër kompani do të bashkëpunojë me juve, sepse është një si tip shpërblimi i të gjithë punës, domethënë që ju mund të keni bërë online. Por duhet të kuptoni që ka persona të cilët bëjnë këto plane, këto mashtrime kaq të koklavitura dhe kaq të mirë menduara, në këtë rast jo dhe aq e mirë menduar, dhe që thjesht kërkojnë t'ju afusin njerëzve, thjesht kërkojnë të përfitojnë lekë, të përfitojnë të dhënat tuaja, të përfitojnë emailet, t'ju vjedhin Instagramet, të vjedhin të dhënat e kartës së kreditit, dhe në fund të fundit edhe nëse do ju vijë ai produkti dhe nëse do ju vijë ajo unaza e shkret, urdhëroja, ky është fakti që e njëjta unaz shitet një tjetër website që është 100 herë më i besuar, domethënë, me një çmim absolutisht shumë herë më të ulët. Dhe kjo është arsyeja pse unë vendosa ta bëja këtë video për ta ndarë eksperiencën time që edhe njerëzit që më ndjekin dhe që kanë krijuar një numër të caktuar ndjekësish dhe që ju vinë shpesh mesazhe të tilla, keni kujdes, mos u gënjeni dhe shikojini mirë gjërat, ose në rastin tim unë jo vetëm që i shikoj mirë, po dhe filloj argëtohem domethënë me këto mesazhe dhe me këta mashtrues, me këta kriminal virtual që në këtë rast ja bënin mua. E po, si që thash në fillim, me shqiptarët mos e kruani, shpresoj që t'jeni mirë dhe bashkë do të ritakohemi tek videoja tjetër që do të hedh këtu në YouTube.
I love you.